Sot kemi një takim promocional të veçantë. Open Day për shkollën industriale Rubik. Këtu sot do të shpalosen të gjitha aftësitë e kolektivit të kësaj shkolle, të gjitha eventi që e ka zhvilluar për këtë çështje. Gjithashtu do të tregoni, do të shihni edhe fuqinë e kësaj shkolle dhe ne u bëjmë thirrje që ta ndiqni këtë dokumentar në vazhdimësi, sepse aty do të gjeni të ardhmen e fëmijëve tuaj, të ardhmen e një klase të re punëtore, një klase të re specialistash dhe një klase të re ndoshta filozofëve dhe shkencëtarësh që marrin rrugën pikërisht nga kjo shkollë. Open Day do të quhet ky dokumentari dhe kjo do të jetë një gjë e mrekullueshme për gjithë shikuesit tanë dhe nxënësit dhe prindërit të cilët duhet të drejtojnë nxënësit fëmijët e tyre drejt kësaj shkolle. Mirë se erdhe. Ça është sot o profesor kjo ditë? Open Day. Open Day. Është ditë e parë në perspektivë për shkollën e mesme industriale Rubik. Unë pata fatin të punoj në shkollë disa vite dhe jam shumë i kënaqur për ftesën që më ka bërë stafi drejtues i sotëm bashkë me kolektivin. Faleminderit shumë. Do t'ju ndjek gjatë gjithë kohës dhe do të jem me gjithë profesorët, jo vetëm me drejtorin. Të nderuar prindër, të nderuar përfaqësues të pushtetit lokal, të dashur mësues dhe bashkëmoshatarë. Kam kënaqësinë dhe nderin t'ju uroj një mirëseardhje të përzemërt në ambientin e shkollës sonë në këtë ditë të hapur. Një ditë e veçantë që na afron më shumë me ju, me komunitetin dhe me të ardhmen tonë. Kjo ditë nuk është vetëm një prezantim i punës sonë të përditshme, por dhe një mundësi për të ndarë me ju përpjekjet, talentin, ëndrrat dhe pasionin tonë për të mësuar. Sot do të njihemi me disa nga aktivitetet dhe projektet që kemi realizuar gjatë vitit. Do të dëgjoni mendimet tona dhe do të shihni krijimet tona dhe do të ndjeni frymën e bashkëpunimit që mbizotëron. Faleminderit që jeni sot këtu për të na mbështetur. Prania juaj është vlerësim dhe motiv për ne. Pas fjalës mirëseardhjes, u jepet fjala të ftuarve. Do japim fjalën drejtorit të shkollës, Nikoll Gjikolaj, për një përshëndetje dhe një panoramë të përgjithshme të kësaj dite të veçantë. Përshëndetje të ftuar, prindër, nxënës, mësues, përfaqësues të institucioneve dhe miq të shkollës tonë. Mirë se erdhët në ditën e hapur të shkollës tonë, një ditë e rëndësishme për vazhdimësinë dhe promovimin e arsimit profesional. Kemi kënaqësinë që jeni sot këtu për të ndarë jo vetëm ambientet e shkollës, por edhe vizionin, përkushtimin dhe mundësitë që ka shkolla jonë për të vazhduar me arsimin profesional. Shkolla jonë i ka fillesat që në vitin 1969, Një nga shkollat më të vjetra në Shqipëri dhe e vetmja e këtij lloji në zonën e veriut për përgatitjen e specialistëve të industrisë, një sektor mjaft i rëndësishëm për ekonominë. Pas viteve 90 ndryshoi dhe qasja e shkollës sonë me biznesin. Shkolla jonë duhet të përshtatet tregut të punës dhe për këtë janë hapur pas viteve 90 degët si mekanike, elektrike, hidraulike dhe informatikë. Nxënësit e kësaj shkolle janë të kërkuar dhe të punësuar jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Europë, si në Itali, Angli, Gjermani dhe deri në Amerikë. Sa për të ilustruar, një nxënës që ka mbaruar informatikën në shkollën tonë, sot punon në një nga kompanitë më prestigjioze të Amerikës dhe është e suksesshme. Pra, që do të thotë, arsimi profesional është arsimi i të ardhmes, arsimi i të rinjve, ku të pajis me një certifikatë, të jep një zanat, është je i sigurt në punësim gjatë gjithë jetës dhe i mirë paguar. Pra, më mirë të kesh një zanat, një profesion, duke mbaruar shkollën e mesme profesionale, se sa një shkollë të lartë. Se po të kërkojmë edhe këtu tek ne një jurist ose një ekonomist, do t'i gjejmë ndoshta edhe pa punë. Po po të kërkojmë një specialist të mirëfilltë të zanateve mekanik, hidraulik e me radhë, është e vështirë edhe ndoshta e pamundur. Shkolla jonë sot në këtë promovim vjen me dy degë, mekanike dhe hidraulike. Dy degë mjaft të rëndësishme për tregun e punës. Por çfarë ofron shkolla jonë për arsimin profesional? Një shkollim me kosto zero, me një staf pedagogjik të mirë shkolluar dhe të kualifikuar, që e kanë zili dhe shkollat më të mira në Shqipëri. Një infrastrukturë të plotë, duke filluar me mensën dhe konviktin me kushte shumë të mira, me shkollën, me ambiente dhe hapësira të bollshme, me bazën prodhuese ku funksionon dy kabinete, i hidrës ose termohidraulikës dhe mekanikës, që duke i kombinuar dhe me praktikat në biznes, bën të mundur realizimin 100% të programit të praktikave profesionale. Në rrafshin ekonomik, të gjithë familjet e nxënësve që plotësojnë sa kritere ekonomike të miratuara me VKM dhe rrugëtojnë mbi 5 km nga shkolla, përfitojnë subvencionimin e transportit, tekste falas dhe bursën. Dhe në qoftë se nxënësit nuk trajtohen në konvikt, këtë vlerë burse e marrin cash në bankat e nivelit të dytë. Por jo më pak e rëndësishme është dhe pozicioni strategjik dhe gjeografik i shkollës tonë. Përbri rrugës së Kombit, shumë afër Tiranës dhe Morinës, e aksesueshme për shkollën tonë nga Hasi, Kukësi. Puka, Mirdita, Burreli, Laçi dhe Lezha. Shkolla jonë funksionon ashtu si gjithë shkollat profesionale në sistemin dual gjerman, që do të thotë praktikat profesionale kryhen në biznes dhe biznesi i detyrohet çdo praktikanti të marrë 1/3 e pagës mesatare. Dhe kjo është sasi kompensimi e bizneset e marrin ju se subvencionohet nga shteti. Kjo ishte shkurtimisht shumë shkurt një informacion për shkollën tonë, për vizionin, për stafin, për infrastrukturën dhe ofertën e shkollës tonë. Ju faleminderit që jeni prezent dhe na mbështetni. Faleminderit për fjalën frymëzuese drejtor. Atëherë vijojmë me fjalën e përfaqësuesit të pushtetit lokal, i cili është gjithmonë pranë nismave dhe zhvillimeve në shkollën tonë. Ftojmë zotin Albert Mirlyshi, kryetarin e Bashkisë Mirditë. Përshëndetje, të dashur mësues, nxënës, drejtor shkollash. Faleminderit që keni zgjedh këtë ditë që të jeni pranë shkollës profesionale të Rubikut, edhe për të bashkënda me njëri tjetrin ambientet e kësaj shkolle, por pse jo, ajo që është shumë më e rëndësishme është pikërisht promovimi i kësaj shkolle sa më shumë. Kur them promovimi, e kam fjalën tek fjala secilit prej jush do i, i shërbente shkollës nëse të afërm, të ri, nëpër shkolla tjera nëntëvjeçare që mund t'i nxisim që të ndjekin arsimin profesional. Nuk është fjala që unë si kryetar i bashkisë po përpiqem apo po them fjalë të mira për shkollën profesionale. Unë e njoh shumë mirë arsimin profesional. Absolutisht ia di dhe rëndësinë, e di se sa i rëndësishëm është arsimi profesional. Ideja është që secili i ri, e re, që mendon për të ardhmen e vet, i ven vetes vet disa objeksione, ide, pra që don të arrijë në, në jetë. Dhe kur flasim për arsimin profesional, është një dritë jeshile që i hapet secilit të ri që të ndjeki një arsim profesional dhe direkt pas arsimit profesional është i gatshëm për tregun e punës për atë nevoje që ka sot territori. Dhe jam i bindur që secili i ri apo e re që zgjedh arsimin profesional ka gjithë hapësirat e mundshme jo vetëm për arsimin profesional të mesëm, por në linjën që ndoshta dëshiron të ndjek edhe në arsimin e lartë, pse jo mund të shkojë në inxhinieri mekanike, inxhinieri hidraulike, inxhinieri elektrike, informatikë të përgjithshme etj etj me radhë që japin hapësirën e nevojshme edhe për arsimin e lartë. Pra nuk është se cungohet arsimi profesional me një arsim katërvjeçar të, të shkollës mesme. Por, ai që don ta ndalojë arsimin profesional me 4 vite, lidhet drejtpërdrejt me tregun e punës. Dhe ne e dimë shumë mirë se sa të domosdoshëm janë qoftë mekanikët, qoftë hidraulikët, qoftë elektricistët në punët e përditshme, jo vetëm në familje, por edhe në ndërmarrje, në aktivitete të përgjithshme që ka që ka Mirdita dhe pse jo ma, edhe ma gjerë. Kështu që uh, nxitja e të rinjve për arsim profesional i jep një mundësi më shumë jo vetëm atij të riu, po çdo familje, sepse jeta është e lidhur me të ardhurat, me ato që ne jetojmë në përditshmëri. Nëse ne punojmë për ditë, pra sigurojmë të ardhurat për familjen, normalisht që kemi kriju një mundësi vetes tonë për të e para për të jetu, por e dyta edhe për të për të pas një, një variant pune të sigurt. Dhe uh, ne shohim nëpër Mirditë, po patjetër shohim edhe në vende tjera, në, në rrethe tjera që qoftë hidraulikët, qoftë elektricistët, qoftë mekanikët, apo dhe profesionet tjera janë ndër më të kërkuarit dhe krijojnë shumë variacione e mundësi, e mundësi punësimi. Kjo është e ardhmja që absolutisht nëse nuk e nxisim, të rinjtë pastaj, nuk është se duhet të them për shembull për gjimnazin, se shkolla gjimnazi të pengon të ardhmë, mund ta them këtë. Por nëse nga mbarimi i ciklit nëntëvjeçar dhe lidhesh direkt me arsimin profesional, Përveç se ke mbaruar një arsim të mesëm profesional, ti ke hap variante vetes tane në jetën e përditshme për pas më shumë të ardhura, për punu, për të siguru jetën e familjes e tjera me radhë. Pra, puna është që të nxisim sa më shumë fëmijë dhe ku më mirë se sa me prindrit, me mësuesit, me qytetarë, mund të flasim që, shiko, historinë e shkollës Rubikut e dim gjithë. Unë personalisht e di prej kohësh, sepse vllai im ka mbaruar mesmen profesionale në Rubik, elektrike. Sot në Itali punon me këtë profesion që ka marrë në Rubik. Kështu që kjo është mënyra më e mirë për ta nxitur dhe për ta promovuar arsimin profesional. E them me këtë pasion, jo veç se kam qenë arsimtar, jo veç se kam punu në arsim profesional, po e them sepse e ndjej, e shoh këtë ditë se sa e nevojshme dhe sa domosdoshme është arsimi profesional për të rinjtë. Kështu që, se jo, nga i fjalë se cili me e thanë tek qytetarët, tek të rinjtë, të nxisim që arsimi profesional i shkollës së Rubikut të vazhdojë në atë përmasë që në fakt dikur ka qenë shumë e lavdishme, normalisht që konkurenca është e tillë, por që shkolla Rubikut nuk ka asgjë më pak se sa qoftë shkolla profesionale Shën Jozefi në Rrëshen, apo shkolla tjera profesionale. Kështu që stafin e ka, ambientet i ka, të gjitha ato që janë domosdoshme për arsimin profesional i ka, kështu që mjafton vetëm vullneti jonë për të nxitur të rinjtë që të vinë të arsimohen në shkollën e Rubikut, në shkollën profesionale këtu. Kështu që unë e përshëndes iniciativën e drejtorit, iniciativën e shkollës për ta promovu, për të bajtë të hapur, për të pa edhe vetë prindrit apo për të pa kushdo ambientet e kësaj shkolle, në mënyrë që të ketë një garanci që fëmia nesër, përveç se ka një ambient konvikt, ka një ambient shkollor bashkëkohor, pra ka një mundësi që merr arsimin e duhur për jetën e vet, për të ardhmen e vet. Unë e kam thënë, jo se e kam thënë unë, po e themi gjithë ne mësuesit që paktën për mu, unë nuk mendoj se ka dritë tjetër jeshile për të ecë një jetë përveç se arsimi. Në njërën anë është arsimi profesional, pastaj tjetër secili që arsimohet në universitete e tjera me radhë. Arsimi është e ardhmja e çdo vendi. Kështu që i nxis të rinjtë të regjistrohen në arsim profesional për veten e vet, për jetën e vet, për familjen e vet. Faleminderit shumë, urime, mbarësi. Shumë faleminderit zoti kryetar. Tani ftojmë për një përshëndetje përfaqësuesin e Zyrës Vendore Arsimore, zotin Valentin Bardhoku, i cili na nderon sot me praninë e vet. Përshëndetje nxënës të shkollës mesme industriale Rubik, kësaj patente kombëtare të shkollimit profesional, me një histori mbi gjysmë shekullore që ndrit arsimin mirditor. Kështu që ju përshëndes ju nxënës në radhë parë dhe të gjithë ata nxënës që do frekuentojnë vitin e ardhshëm shkollor, ku kjo ditë e hapjes kësaj shkolle, pra ditë hapjeje, do shërbej si iniciativë për nxënësit e ri të vitit të ardhshëm shkollor. Kështu që suksese të gjithëve, mbarësi. Arsimi profesional është prioriteti i qeverisë shqiptare. Dihet e përmendi edhe drejtori i shkollës ku ka edhe subvencione nga ana e shtetit për të ndjekur arsimin profesional. Plus që shumë herë nëpërmjet arsimit profesional arrihet të futesh direkt në tregun e punës. Pa lënë mënjanë edhe shkollimin e lartë, ku ke hapësirat për të gjitha llojet e inxhinierive, por edhe shkollime tjera, pa çka indekseve që ka matura shtetërore, ku në degë tjera nuk është shumë e favorizuar, por të paktën në degë të inxhinierive përkatëse. Është më se e favorizuar shkolla profesionale. Nga ana tjetër, kolegët e mi, mësuesit e nderuar të kësaj shkolle, ata që na nderojnë shkollimin Mirditë, ju uroj nga zemra për vazhdimësinë e edukimit në Mirditë, nëpërmjet këtij arsimi profesional që është një dëshmi e qartë se këtu kemi mësues të zot, këtu kemi mësues që dinë të bëjnë punën, që dinë të afrojnë njerëz përreth tyre dhe t'i japin shkollës mirditore një historik të suksesshëm. Nga ana tjetër, prindrit e kësaj shkolle i përshëndes. I përshëndes sepse prindërit janë ata që besojnë fëmijët shkollës. Duke duke u dhënë ditën dhe dritën e edukimit. Shkolla edukon, shkolla do ecë përpara dhe kjo shkollë e mesme profesionale do ketë të ardhme. Kështu që suksese të gjithëve dhe një përshëndetje të veçantë nga zyra arsimore Mirditë. Faleminderit shumë. Atëherë këtu kemi mësues, ish mësues, ish nxënës, prindër dhe pjesëtarë të tjerë të komunitetit. A ka kush dëshirë të marrë fjalën dhe të thotë një dy fjalë frymëzuese? Përshëndetje. Si ish mësues i kësaj shkolle për më shumë se 30 vite, ndihem i emocionuar për pjesëmarrjen në ditën e hapur të dyerve të hapura të kësaj shkolle. Kam dhënë në këto vite kontributin tim dhe ndjej shumë emocion për atë që rënia e numrit të nxënësve të shkollës tonë na pezmaton shumë. E përgëzoj kryetarin e bashkisë pasi foli gjatë dhe me shumë pasion për atë çfarë është arsimi profesional në kohën e sotme dhe unë du të them këtë që në botë nxënësi i klasës 9 që është në 7 e poshtë nuk e pranon njeri në gjimnaz. Prandaj i them atyre adoleshentëve të klasave të nënta Nëse kanë poshtë nëntës arritjet mësimore, të mendojnë të ndjekin arsimin profesional sepse në gjimnaz humbasin kohën, rriten, po nuk fitojnë gjë. Kam një thirrje, kam një thirrje të veçantë për drejtorët e shkollave nëntëvjeçare. Që me mësuesit e edukimit për karrierën t'i nxisin të punojnë me prindërit e nxënësve të klasave të nënta, që ata që janë tetë e poshtë, të t'i frymëzojnë, t'i drejtojnë drejt arsimit profesional. Rubiku është, e tha kryetari, e tha dhe drejtori i shkollës. Ka shumë avantazhe në pozicionin ku ndodhet shkolla. Është krejt e mundur që t'i nxisin të vinë dhe të shohin ambientet, se janë vetë ambientet që tërheqin. Janë laboratoret, janë ambientet e shkollës, është konvikti i shkëlqyer, është investimi shtetëror, shteti i jep falas arsimimin, ngrënien, fjetjen, librat dhe gjithçka, pra shteti ka investuar për arsimin profesional. Prandaj, ju këshilloj që ta keni në vëmendje të veçantë të zgjidhni arsimin profesional për të lumturuar jetën tuaj në të ardhmen. Suksese! Faleminderit profesor. Atëherë tani do të njihemi me agjendën e ditës, pra çfarë do bëjmë sot? Si fillim pjesëmarrësit do kenë mundësinë të vizitojnë nga afër laboratorët praktikë, laboratorin e mekanikës, duke prezantuar pajisjet, mjetet dhe praktikat që do zhvillohen aty. Laboratorin e termohidraulikës, ku do shpjegohen teknologjitë dhe eksperimentet që do përdoren në këtë profil. Më pas do të vizitojmë konviktin, ku do të njihen me kushtet e akomodimit të nxënësve që vijnë nga zonat e largëta. Më pas do njihemi me klasat dhe hapësirat mësimore. Gjatë vizitës, nxënës dhe mësues do shpjegojnë shkurtimisht funksionin e secilit ambient dhe do prezantojnë disa nga punët e tyre praktike. Pjesën argëtuese me një koktej përmbyllës. Tani do ju përshëndesim me një koreografi nga vajzat e shkollës sonë. shkollën e mesme industriale Rubik, nuk dua t'ju them të dashur nxënës me terma matematikore, por dua të them dy fjalë të thjeshta zero. Unë që po ju flas, jam nxënëse e kësaj shkolle, krenare për vitet që unë studiova dhe hodha hapat e parë të studimit drejt rrugës së dijes dhe të jetës. Krenare për vitin që unë punova në këtë shkollë si mësuese matematike informatike. Krenare për këto themele, për këtë shkollë, unë zgjodha të studioj. Kjo është një shkollë me eksperiencë mbi 55 vjeçare. Me një staf të kualifikuar, me një godinë të rikonstruktuar, të mirëmbajtur, me bazë materiale, me gjithçka nevojitet një nxënësi për të hedhur hapat të sigurt në të studimeve të tij. Kjo si shkollë është një shkollë burim frymëzimi, shërben si dritë jeshile për brezat, për të gjithë brezat me radhë që kanë hedhur hapat të suksesshëm në jetë në shkollë dhe për këtë qytet të vogël, por me vlera të mëdha. Faleminderit. Do vazhdojë siç u tha vajza në fillim, tek baza prodhuese, herë baza praktikave, më falni. Pastaj do vim tek konviktet dhe pastaj tek shkolla prapë. Mirë u takofshim përsëri. Mirë se u gjeta. Mirë se u gjeta. Inshallah paç kamën e madhe. Ju uroj mirëseardhjen, është kënaqësi për ne që sot të kemi prezent reprezentuesve të mekanikës dhe të termohidraulikës, përfaqësues nga pushteti lokal, përfaqësues të zyrës arsimore, drejtor shkolla, edhe përfaqësues komunitetit dhe audiencën e klasave të nënta Për të cilat do të thosha t'i ftoj që të bëjnë zgjedhjen e duhur, zgjedhjen e arsimit profesional, zgjedhjen e shkollës së mesme industriale Rubik. Është zgjedhja e cila ka të bëjë me të ardhmen tuaj. Ja ky që jemi këtu është ambienti i laboratorit të mekanikës, ku kryhen punime të ndryshme, të gjitha modulet profesionale në këtë drejtim. Për më tepër, për sa i përket prezantimit të pajisjeve, të makinerive dhe mënyrën e funksionimit të tyre, kemi dy instruktorë, profesor Gjuvalini dhe profesor Gjuvalini. Ju ftoj të zgjidhni arsimin profesional. Është e ardhmja e të rinjve, është zgjedhja e duhur. Ftoj gjithë audiencën e klasave të nënta. Njëkohësisht bashkas të ftoj edhe drejtorët që janë prezent sot të na ndihmojnë, të na mbështesin dhe të lobojnë e promovojnë shkollën tonë. Është një shkollë me vlera, një shkollë me tradita, një shkollë që daton që në vitet 68. Kështu që faleminderit që jeni pjesë e kësaj dite të hapur. Gjithmonë jeni të mirëpritur dhe faleminderit për mbështetjen. Këtu bëjmë gjitha riparimet dhe praktikat profesionale të mekanikës. Praktikën mekanike kryesisht e bëjmë në riparime dhe në mirëmbajtjen e gjitha makinerive. Repartet e pajisur me gjitha aksesorët, me saldatrice, me torno, me Trapona me sharra të ndryshme të cilat i kemi atje. Ajër, si si dikur kohën e dikur me me si, por me ajër që do të thotë këtu është e mirë që makine bëhet shumë shpejt. Dhe shohim edhe makinerinë. Atëherë unë desha ato çunat faktikisht që t'ju them atyne të rinj të zgjidhnin degën profesionale, sidomos termohidraulike. Çfarë mësohet në këtë degë? Që tek instalimet hidrosanitare të një banje, instalimet e sistemit të ngrohjes deri tek paneli diellor. Janë procese shumë të thjeshta që mësohen shumë shpejt dhe ma do menja do të jetë shumë i lumtur gjithkush që mbaron këtë lloj dege. Do doja që ato çunat e ri të shikonin disa pajisje shumë të thjeshta, Që tek pajisja që mat kuotat. Ku vendosen pajisjet hidrosanitare. Nuk ka nevojë të shkojmë tani t'i matim me metër, por nëpërmjet rrezeve përcaktohet kuota ku ti do të vendosësh, do montosh një pajisje hidrosanitare. Ku do bësh një vrimë për të vendosur një bulon ku do montohen pajisjet hidrosanitare. Kavaleta hidraulike ose tavolina si quhet ndryshe ku mbështeten të gjitha pajisjet me të cilat ti do punosh. Do vendosësh tubin metalik se llojet e tubave janë të ndryshëm, që tek tubat metalik, multistrad, PVC, polipropilen e tjerë, dhe të gjitha punimet, proceset e vogla që nga fillestare deri tek më të rëndësishmet, bëhen në këtë kavaletë. Pra montohen dhe pastaj priten me taletub, llojet e taletubeve kjo zakonisht e bakrit, ka për tubat e PVC-s, ka për tubat metalik. Pra ka të gjithë llojet e pajisjeve për çdo lloj proces pune, falë Vizion OJF-s, na ka bombardu me pajisje dhe bazë materiale për të realizu programin 100% të degës hidrosanitare, por dhe të degës mekanike. Kështu që ne mund të demonstrojmë shumë procese, po po marr vetëm një proces shumë të thjeshtë. Të doje, mund të vijë edhe t'i provoje vetë. Kemi instruktorin e hidraulikës, se si mund të realizohet. Kupton? Me matet me metër, caktohet. Ka disa lloj prerje. Edhe pra prerje bëhet edhe me gërshërë hidraulike, të cilat në rastin konkret do t'ju demonstrojmë ma shumë e thjeshtë, pasi fiksohet tubi, ajo vjen duke u kariku, duke i dhënë, duke edhe bëhet prerja shumë thjesht, sipas dimensioneve që ju kërkohet dhe ju nevojitet. Ajo ka mbaru super, dhe jepet një 3 milion euro. Shumë aktorëve, shumë aktorëve. Bravo! Nora është përgjegjëse e këtij këtu. Kemi bërë një projekt, kam bërë një projekt, projekt kam bërë një nxënësit për herë të parë, ne kemi vetë fillim Se në 4 vite kemi tre klasa, ka tre vite kemi. Po, ka qenë me Ajo nuk punon, ka qenë kjo skerma pas punon. Asnjëherë s'punon zy. Si quhet ky laboratori? Kjo quhet arte dhe zeje. Ah, Muzeu i shkollës Po, po. arte dhe zeje. Ah, Është bukur. arte dhe zeje. Jam e Shumë keq. shumë e bukur, shumë e bukur. Arte dhe zeje. Në Amerikë se e kam pas në Indi kështu. Ja ta një Punon, dhe po ta marr punon se në Sa e dje Shkodra e Tash do ma sjellë prapë, do ma sjellë prapë. Aja shkodran. A, Jo, jo, ajo është i, i djem vetë vllajt tem. Po ma i pa ta marrë. Shkodra i ka zakonisht kështu. Jo, edhe ne që është e kena. Ale. Po, po. Edhe ne që është. Pastaj s'ka djel musliman që ka të rejtë të Një lloj më janë djel, më djel për Shoh të ndarje. Qa një ndarje Jo, jo, s'ka ndarje. Por ju keni një të mirë se keni me kualitet. Ne s'ka me bojë, po ju e keni të gdhendur, që ka tamam. Boja prishet për sa gdhendja mirë. Hajde, mo. Jo, bravo, kjo është shumë mirë, pa ishte muze. Kjo e vogël, po. Gjëra. Nëse do pastrohet në të ardhmen. Praktike. Dhe atë kimi edhe në fakultet e kam mbrojt me mësimin e Gjype Kolës. Nëse prishet, normalisht nga do vdet në ne, jo ma baza materiale, po. Kjo shkollë ka qenë modern. Kam bërë më shumë. E kam pasur këtu. Akademia e pastaj. E ke gabim. Po të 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 po të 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 qendër. Me që se kam klasën kujdestaria e gjuhë, Zysh, më thanë që kjo është puna jote, të falenderoj. Bashkë me nxënësit dhe mësuesit gjithmonë, bashkë me kolektivin e vetme nuk bëjmë dot asgjë. Je lumshin dorë. Nxënësve dhe kolektivit.